E mërkura ishte dita e vajzave, kjo voglushe e shoqëruar nga EMA po dëgjon për këtë ngjarje nga gjithë këta të pranishëm. Nën organizimin e UNICEF-e Kosova Live, u mbajt një takim ku u fol për sfidat me të cilat përballen vajzat kosovare. Këtu u tha se e gjithë shoqëria kosovare duhet të punojë për një pozitë më të mirë për to. It's an opportunity for us to raise awareness. Dhe gjithashtu është një mundësi e mirë për neve që të bëjmë ngritjen e ndërgjegjësimit on the need to invest more in girls education. Për nevojën e investimit më tepër në arsimimin e vajzave. Madje njëra nga fulset në këtë takim tha se vajzat kosovare shpesh herë paraqykohen. Kur kum hyjë te ginekologi, nuk e kum pasur një trajtim shumë të mirë. Pra i tha me duj që unë jam shtatzon, të morë vetëm për atë qëllim. Po kës, s'ka qenë pra arsyeja e vizitës time. Përndaj ne si të reja përballem me shumë probleme, po duhet mi luftu. Mi luftu ato edhe me vazhdu me bo ato që dëshirojmë. Kurse sipas zyrtarëve të UNICEF-it, sfidat me të cilat vajzat nga Kosova përballen tani kanë të bëjnë kryesisht me shkollim. Problemi i vajzave në Kosovë ka të bëjë me atë që ato privohen nga e drejta në shkollë. Shumica edhe prej tyre detyrohen të lënë shkollën me qëllim që të ndihmojnë sidomos në sigurimin e fondeve apo edhe mjeteve financiare në familje. Me qënë se pozita e vajzave në bot nuk konsiderohet as e voditshme, OKB ka vënë objektiv që deri në vitin 2030 të arrijet barazia gjinore e të fuqizohen edhe më shumë gratë e vajzat.